Përshëndetje të dashur miq, sot do të vazhdojmë të merremi me ushtrimet e modulit 6C të fletorës së punës. Ashtu sikurse e përmendëm herën e fundit, thamë që fillimisht do të marrim pjesën e re për makinat fluturuese dhe më pas do të japim përgjigje pyetjeve në lidhje me këtë pjesë. Gjithashtu u përmend fakti që kjo pjesë duhet të lexohet dhe të përkthehet, pra të fiksohet mirë fjalori i ri, të mbahet shënime, sepse fjalët e reja duhen patjetër për po e themi mbarvajtjen e plotësimit të ushtrimeve që vijojnë më pas. Do të ishte mirë që t'i bënim dhe një rikujtim pjesës. Do ta lexojmë, pra thjesht do ta lexojmë një herë, do ta përkthejmë një herë dhe më pas do të vazhdojmë me ushtrimet e dhëna. Atëherë, fillojmë të lexojmë pjesën. The flying car. Have you ever imagined how much fun it would be if your car could transform into an aeroplane? It sounds unbelievable, but now it can really happen. An American company has produced the Transition, a car with folding wings. You simply drive it to the airport, unfold the wings, and take off. The vehicle can fly for 500 miles on one tank of petrol. Scientists designed the first flying car in 1949, but they never built it. Today, new materials and improved technology have made it possible for a car to actually fly. A group of university students designed the Transition and then formed a company to make and sell the vehicles. The cars cost nearly $200,000. They are expensive, but they may get cheaper in the future. To fly these amazing vehicles, you only need a sports pilot's license, which you can get after 20 hours training. It takes just 15 seconds to change from a car to an aeroplane, and at the end of the day, you can park it in your garage. In the future, the skies may be full of flying cars. The manufacturers say that we must stop thinking that flying is difficult. According to them, anyone who can drive a car can fly this machine as the controls are the same. So, 60 years after the first design, the dream of a flying car is finally coming true. Atëherë të bëjmë dhe përkthimin e pjesës. Makina fluturuese. A keni imagjinuar ndonjëherë sa argëtuese do të ishte nëse makina juaj do të mund të transformohej në një aeroplan? Tingëllon si e pabesueshme, por kjo gjë mund të ndodhë vërtet. Një kompani amerikane ka prodhuar makinën Transition, që thamë përkthimi i fjalës transition do thotë kalim ose ndryshim. Pra një makinë me krah të palosshme. Ju thjesht mund ta ngisni këtë makinë për në aeroport, të shpalosni krahat dhe më pas të ngriheni në fluturim. Makina mund të fluturojë për mbi 500 milje ose për 500 milje vetëm një separator karburanti ose me një rezervuar karburanti. Shkencëtarët e kanë dizenjuar makinën e parë fluturuese në vitin 1949, por ata kurrë nuk e ndërtuan atë. Sot, materialet e reja dhe teknologjia e përmirësuar kanë bërë të mundur që një makinë të fluturojë vërtet. Një grup me student universiteti kanë projektuar makinën Transition dhe më pas formuar një kompani për t'i bërë dhe për t'i shitur këto mjete. Makina kushton afërsisht $200,000. Ato janë të shtrenjta, por ato mund të kenë çmim më të lirë në të ardhmen. Për të fluturuar këto mjete, ju duhet një patent piloti garash, gjë të cilën mund ta merrni vetëm pas 20 orë trajnimesh. Duhen vetëm 15 sekonda për të ndryshuar makinën nga një makinë normale në një aeroplan. Dhe në fund të ditës, ju mund ta parkoni makinën tuaj në garazhin tuaj. Në të ardhmen, qejt mund të jenë plot me makina fluturuese. Prodhuesit thonë që ne duhet të ndalojmë së menduari që të fluturorit është e vështirë. Sipas tyre, gjithkush mund ta ngasë një makinë, mund ta fluturojë këtë makinë sepse paneli i kontrollit është i njëjtë. Pra, 60 vite pas projektimit të parë,
ëndra e një makine fluturuese më në fund po bëhet realitet. Atëre, kjo ishte pra pjesa që morëm dhe thjesht e lexuam dhe e përkthyem që t'i bëjmë një rikujtim. Tani do të vazhdojmë me pyetjet dhe përgjigjet. Ushtrimi 2 thot: Read again and complete the sentences about the transition. Lexojeni përsëri pjesën dhe plotësoni fjalitë për makinën pra transition. Përgjithsesi ne e lexuam pjesën dhe tani do kalojmë tek pyetjet. The transition car is different because. Atëherë, këtu jep hapësira boshe ku secili prej jush pra mund që flas për personat që kanë lexuar pjesën ose për personat që që vijojnë në mënyrë të rregullt të ndjekin videot mësimore, sepse çdo mësim ka lidhje me tjetrin, me mësimin paraardhës. Pra mund t'i bëni dhe stop videos dhe t'i shikoni fjalit dhe të mundoni të bëni plotësimin e këtyre fjalive me atë që ju e mendoni si të arsyeshme sipas informacionit që kemi marrë tek pjesa. Ne tani do të vazhdojmë t'i bëjmë plotësimet. The transition car is different because. Makina transition është e ndryshme sepse. So we have to keep in our mind some of the facts that we read in the part. Pra ne do të kemi parasysh disa prej fakteve që lexuam në pjesën e re. Why is this car different? Pra pse është e ndryshme kjo makinë? Because it has wings and it can fly. Sepse kjo makinë ka krah dhe mund të fluturojë. Atëherë libri ka thënë it can fly. The transition car is different because it can fly. Kjo makinë është e ndryshme sepse mund të fluturojë. Scientists probably didn't build the transition in 1949 because. Shkencëtarët ndoshta nuk e kanë ndërtuar këtë makinë në vitin 1949 sepse. So what are some of the reasons that scientists didn't build this car back in 1949? Pra, cilat janë disa prej arsyeve që shkencëtarët nuk mundën ta ndërtonin këtë makinë në makinë fluturuese pra në vitin 1949? The first reason is that they didn't have the proper technology. Arsyeja e parë është që nuk kishin teknologjinë e duhur. Okay? The second reason is that they didn't have the proper materials. Nuk kishin, pra arsyeja e dytë është që nuk kishin materialet e duhura. So these are two very important reasons why scientists didn't build the transition in 1949. Pra këto janë dy arsyet kryesore që mund t'i gjejmë fare lehtë tek pjesa. Pse shkencëtarët nuk mundën ta ndërtojnë këtë makineri ose këtë makinë fluturuese në vitin 1949. Pra e para sepse nuk kishin teknologjinë e duhur dhe e dyta nuk kishin materialet e duhura. Dhe libri ka dhënë një përgjigje të tipit they didn't have the right materials and technology. So the scientists probably didn't build the transition in 1949 because they didn't have the right materials and technology. Sepse nuk kishin materialet e duhura dhe teknologjinë e duhur. To be able to fly the transition, you have to get, për të fluturuar makinën transition, ju duhet të merrni çfarë? A sports pilot's license, pra një patent piloti garash. You can get this after. Ju mund ta merrni këtë gjë pas sa orë trajnimesh. Pra tek pjesa neve lexuam që ju mund ta merrni këtë licencë, këtë patent pra pas 20 orë trajnimesh. You can get this after 20 hours training, pas 20 orësh trajnimi. When you have finished flying the transition for the day, you can do what? Pasi të keni përfunduar së fluturuari makinën fluturuese transition, gjatë ditës pra, ju mund çfarë? You can park it in your garage. Mund ta parkoni në garazhin tuaj. Okay? You can park it in your garage. The manufacturers of the transition believe that because prodhuesit e makinës transition besojnë çfarë? They believe that to drive this car or to fly this car, it is not that difficult. Why? Because the control panels are almost the same as your normal car. So that's why almost anyone
who owns a car may drive or may fly this car because the panels are almost the same. Pra, prodhuesit e kësaj makine besojnë që nuk është e vështirë për ta fluturuar këtë makinë sepse kontrolli i panelit do të jetë pothuajse i njëjtë me makinat normale, kështu që gjithkush me trajnimin e duhur mund të jetë në gjendje ta fluturojë këtë makinë. Okay? So, the manufacturers of the transition believe that it isn't difficult to use because anyone who can drive the car can use its controls. Pra, prodhuesit e makinës transition besojnë që nuk është e vështirë për ta përdorur këtë makinë sepse gjithkush që mund të ngasë një makinë mund të përdor pra kontrollet e saj. Vazhdojmë me ushtrimin numër 3, i cili thot answer the questions, përgjigjuni pyetjeve. Why do you think the transition is so expensive? Pse mendoni që makina transition është kaq e shtrenjtë? Pyetja e dytë. Would you like to have one of these flying cars? Why? Why not? A do të donit ju të kishit një prej këtyre makinave fluturuese? Në qoftë se po, pse? Në qoftë se jo, pse? Pyetja e tretë. Do you think we will all have flying cars in the future? Why and why not? A mendoni që të gjithë ne do të kemi makina fluturuese në të ardhmen? Në qoftë se po, pse? Në qoftë se jo, pse? Atëherë, nisim me pyetjen e parë. Why do you think the transition is so expensive? Pse mendoni që makina transition është kaq e shtrenjtë? As we said, or as we read in the part, it needs a very advanced technology to produce all the processors, all the chips, all the materials. And it also needs a special material for the body of the car. It has to be very strong and very light. Okay, so we have to reduce weight. Pra, ajo që po thoja është që kjo makinë mund të jetë ose është shumë e shtrenjtë për arsyen sepse duhet një teknologji shumë e avancuar për të prodhuar të gjithë procesorët, të gjithë paketat e drejtimit, të gjithë chipet e ndryshme. Gjithashtu, materialet janë shumë të shtrenjta sepse janë materiale të cilët janë shumë të fortë, si për shembull fibrat e karbonit, që janë shumë të fortë dhe shumë të lehtë, pra duhet patjetër që të reduktohet masa ose pesha e mjetit. Pra do të jetë një makinë shumë e lehtë dhe shumë e fortë për të bërë ballë pra turbulencave ajrore apo motit faktorëve të atmosferik dhe gjithçka tjetër. So the book has given the reason. Pra arsye që ka dhënë libri është I think it's expensive because the materials and technology that it uses are still quite new, which makes production costs high. Unë mendoj që është e shtrenjtë për ta ndërtuar një makinë të tillë sepse materialet dhe teknologjia që përdoren vazhdojnë akoma të jenë risi, të jenë të reja, dhe kjo e bën koston e prodhimit shumë të lartë. Dhe më të drejtë, përgjigjja është ashtu si duhet, pra sipas pjesës. Would you like to have one of these flying cars? Ju vet, a do të doni ta kishit në pronësi një prej këtyre makinave fluturuese? Why and why not? Pse po ose pse jo? Personally, I wouldn't like to have one of these flying cars. Personalisht, unë nuk do doja ta kisha një të tillë, sepse ndjehem më komod me këmbët në tokë ose me makinë normale. Sepse po e themi në formë humori që në qoftë se makinës time i shpohet një gomë, unë mund të hap kraun, mund të rregulloj gomën, të ndroj. Po në qoftë se makinës fluturuese i krijohet një problem, domethënë po e themi thjesht po japim hamendësime. Atëherë si mund të hap kraun unë në ajër dhe të bëj riparimin e dëmit. Gjithsesi kjo është thjesht në formën shaka sepse bëhet fjalë për një teknologji shumë të avancuar dhe detyrimisht nuk janë gjërat aq të thjeshta ose dëmet nuk mund të shkaktohen aq lehtë. Si për shembull me këtë që mund bëre krahasimin me një gomë të shpuar. Libri ka dhënë përgjigjen I would love to have one of these flying cars. Unë do të pëlqeja shumë të kisha një prej këtyre makinave fluturuese. It would be very exciting to fly over the city and see everything from above.
do të ishte shumë emocionuese që të fluturoja mbi qytet dhe të shihja gjithçka nga sipër. Also, it would be the perfect solution to traffic jams. Gjithashtu do të ishte zgjidhja perfekte për bllokimet e trafikut. Gjithsesi, I don't believe that the last sentence is very adequate or very proper. Unë nuk besoj që fjalia e fundit është shumë e përshtatshme, sepse në qoftë se të gjithë do të kishin makinë fluturuese, atëherë i tërë trafiku që është poshtë do të kalonte lart në ajër. Pra, sërish do të kishim një kontrollor trafiku ajror, do të kishim semafor ajror, pra do të kishe shumë, sepse sikur se ndodhen aksidente në tokë, mund ndodhen edhe në ajër, madje ndoshta edhe më tepër. Do you think we will all have flying cars in the future? Why and why not? A mendoni se ne të gjithë do të kemi makine fluturuese në të ardhmen? Po ose jo? Well, I believe that we are going to have lots of flying cars in the future, but yet not all of us are going to own one because yet they're going to be very expensive. Unë personalisht mendoj që po, do të ketë shumë makina fluturuese në qarkullim, por ama ashtu sikur se është dhe sot, pra jo të gjithë do të kenë mundësinë, pra sikur se shumica ose një pjesë e mirë e popullsisë nuk ka mundësi ta blejë një makinë për të qenë ose një makinë të mirë, kështu që edhe në të ardhmen e njëjta gjë do të jetë, sepse sistemi është i atill. Pra sistemi funksionon në mënyrë që të ketë dhe të jenë dhe bankierët, të jenë dhe doktorët, të jenë dhe mësuesit, të jenë dhe po e them, nuk e di, politikanët, por të jetë dhe klasa punëtore. Pra detyrimisht jo të gjithë do të kenë mundësinë ose do të kenë mundësinë ekonomike më saktë, sepse sistemi vet nuk e lejon që gjithkush të jetë në gjendje shumë të mirë financiare, sepse ndryshe askush nuk do të bënte punët e vështira, punët e krahut. Kështu që sido që të emancipojë apo të evolojë bota apo nuk e di, sërish do të ketë një klasë punëtore dhe klasa punëtore detyrimisht nuk do të jetë në gjendje ta blejë, ta përballojë pra kostën e shtrenjtë të kësaj makine. Atëherë të shohim dhe përgjigjen e librit. I think it is very possible that most people will have flying cars one day. Unë mendoj që është shumë e mundur që shumica e njerëzve, pra shumica e njerëzve, edhe libri e jep një ndarje, pra shumica e njerëzve, nuk mund të thotë që të gjithë njerëzit do të kenë makine fluturuese një ditë. As technology develops, they will become more affordable. Dhe ndërsa teknologjia zhvillohet, këto makineri do të bëhen më të përballueshme nga aspekti financiar. Gjithsesi, sikur se thash, sistemi nuk e lejon këtë gjë. Okay? Vazhdojmë me ushtrimin tjetër. Fill in the sentences with the correct word related to computers. Mbushni fjalit, pra me fjalën e dur lidhur me kompjuterat. Atëherë kemi fjalët email, online, nickname, speakers, webcam, document, download, password, internet, burn. Email përkthehet email. Online, të jesh në linjë në internet. Nickname, pseudonim. Pra kur je në një dhomë bisede dhe nuk do të zbulosh identitetin të vërtet, pra përdor a nickname, përdor një pseudonim, një nofk. Speakers janë altoparlantët ose boxet. Webcam, kamera që përdoret, pra mund të jetë kamera e laptopit ose kamera që përdoret pra kur flasim në Zoom apo në diçka tjetër. Document, dokument. Download, shkarkoj. When you download a file or download a song, kur shkarkon një dosje ose shkarkon një këngë. Password është fjalë kalimi. Internet, interneti pra. Me qëra fjala internet, thjesht për informacion, është shkurtimi i dy fjalëve. Ndoshta mund të ta dini, por po e them, është shkurtimi i fjalëve International Network. International Network, pra rrjet ndërkombëtar. Edhe gjithashtu për kuriozitet, interneti është shpikur fillimisht për të bërë lidhjet pra midis bazave ushtarake dhe më pas u kalua për përdorim për popullsinë, për masën e thjesht, pra. Por fillimisht ka qenë me aspekt ushtarak. Dhe fundit fjala është burn,
që do thot djeg. Por ne e morëm tek pjesa e re në modulin 6, burn a CD. Pra nëse kemi disa këngë për t'i hedhur në disk, ne themi burn a CD, që fjalë për fjalë përkthehet djeg një disk, por në fakt nuk është se po e djegim një disk, por po hedhim të dhënat, po hedhim këngët, po i regjistrojmë në disk. Dhe kjo gjë bën me anë të rrezeve lazer dhe ky proces quhet burning process ose djegja. Atëherë nisim me fjalit. He sent an to her pen friend in Japan. Ai i dërgoi një shoqës së saj në Japoni. Pen friend. Çfarë do thot pen friend? Shok në distancë. Për shembull, ti ndoshta edhe nuk je takuar asnjëherë me personin, por ke krijuar lidhje me anë të internetit, po e themi, dhe bisedon me këtë shok apo me këtë shoqe me anë të emaileve apo me anë të gjithsesi. Ky libër është prodhuar para disa viteve, ndërsa sot emailet nuk është se përdoren në masë, sepse ka me dhjetra programe të reja bisedash, por gjithsesi, pen friend përkthehet pra shok në distancë. Shoku mund të jetë nga cepi tjetër i botës, nga ana tjetër e botës, dhe ti ke komunikuar me këtë shok apo shoqe pra thjesht me anë të emaileve, dhe kjo quhet pen friend, pra një mik në distancë. Atëherë, çfarë i dërgoi shoqës së saj apo shokut të tij në Japoni? He sent an email. He sent an email to her pen friend in Japan. Ajo i dërgoi një email shoqës së saj në Japoni. The hapësir got stuck in the printer. Hapësir pra ngeci në printer. So what is the primary material that we use for the printers? Pra kush është materiali primar ose bazë që përdorim për printerat? Pra është letra, paper ose dokumentat. So the document got stuck in the printer. Dokumenti ngeci në printer. Bob can CDs on his computer. Pra Bobi mund të djegdisje në kompjuterin e tij. Pra përdorim fjalën burn. Bob can burn CDs on his computer. Mom does all her shopping. Atëherë mami e bën të gjithë pazarin e saj si, në çfarë mënyrë? Ashtu sikurse po kalon pothuajse i gjithë procesi i shitjes apo i blerjes sot në ditët e sotme, pra po kalon i tëri online. So my mom does all her shopping online. Mamaja ime bën të gjithë pazarin e saj online. The hapësir is a great source of information. Kush është një burim fantastik informacioni? Normalisht, sot për sot, pra, interneti është burimi kryesor i informacionit. Ne mjafton të kemi një ide të çfarë do lloj situate apo fushe, dhe nëse kërkojmë në internet, do ta gjejmë pra diçka në lidhje me të. So the internet is a great source of information. Interneti është një burim fantastik informacioni. I was trying to hapësir the file all morning. Unë po përpiqesha ta hapësir dosjen gjithë mëngjesin. Atëherë, kur dikush sjell një email dhe ti do ta shkarkosh këtë email, ne përdorim fjalën download the file. Atëherë, në këtë rast përdorim fjalën download. I was trying to download the file all morning. Unë po përpiqesha ta shkarkoja këtë dosje ose këtë material pra gjithë mëngjesin. Por mund të pasur disa arsye, për shembull, një nga arsyet kryesore është mungesa e një interneti të mirë, nuk e bën shkarkimin, ose kur dosja dokumenti ka virus, për shembull, nuk shkarkohet. He is the only one who knows his secret. Ai është i vetmi i cili e di passwordin e tij sekret. Pra, secret password. He is the only one who knows his secret password. Ai është i vetmi i cili e di passwordin e tij sekret. Me qëra fjala, passwordi nuk duhet të jepet askujt për asnjë arsye, sepse gjëra shumë të këqija ndodhin pra kur dikush hyn pa lejen tënde ose kur ka passwordin, hyn faqen tënde dhe të bën gjëra që ti as nuk e ke imagjinuar. Kështu që keni kujdes me passwordet tuaja.
Gjithashtu edhe kur ju sjellin link në për platforma të ndryshme në WhatsApp apo platforma tjera dhe ju thonë që plotësoni këtë link me këto të dhëna, mos klikoni mbi linket e dyshimta sepse mjafton që ju të klikoni dhe automatikisht personit i shkojnë të dhënat dhe mund t'ju vjedhin faqet tuaj të Facebookut, Instagramit, mund të vjedhin kodët bankës, çfarëdo lloj gjëje, pra sikur se keni dëgjuar fjalën hackers, pra janë piratët e informatikës, kështu që keni kujdes, mos klikoni mbi ato link që janë të dyshimt, pra. I have a on my computer so I can see my cousin in Australia through the internet. Un kam një në kompjuterin tim, kështu që unë mund ta shoh kushëririn tim në Australi nëpërmjet internetit. Atëherë, çfarë? Si mund ta shohim ne personin që është në Australi, që është kaq larg? Throughout a webcam or through a webcam, pra me një kamera interneti. So, I have a webcam on my computer so I can see my cousin in Australia through the internet. Unë kam një kamera në kompjuterin tim në mënyrë që të shoh kushëririn tim në Australi nëpërmjet internetit. Attach, hapësirë, to your computer if you want to listen to music through it. Lidhni, çfarë? Speakers, altoparlant. Lidhni altoparlant në kompjuterin tuaj ose bokset vegjël në mënyrë që të dëgjoni muzikë nëpërmjet tyre. So, attach speakers to your computer if you want to listen to music through it. Dhe fjalia e fundit, I use a when I go into a chat room so that people don't know who I am. Pra, unë përdor një kur hyj në dhomat e bisedës në mënyrë që njerëzit të mos e dinë se kush jam unë. Pra, në këtë rast, çfarë përdorim? Përdorim një pseudonim ose një nofk. Dhe themi fjalën nickname. I use a nickname when I go onto a chat room so that people don't know who I am. Por, po ju them edhe diçka tjetër, jo gjithçka është aq sekrete. Sepse mjafton të bëhet një inspect elements dhe mund të zbulosh shumë gjëra, pra jo të gjitha gjërat. Po ju them një rast të thjesht, mjafton të dërgosh një foto në WhatsApp apo në çdo lloj platforme apo me email dhe vetëm tek një foto, s'po them për gjërat e tjera, për dokumentat apo për gjërat më serioze, ka mënyra për të kuptuar, pra për ta zbuluar vendndodhjen me anë të GPS-it, pra IP-a statike dhe gjithçka tjetër. Pra janë më së të zbulueshme, kështu që keni kujdes kur dërgoni apo kur hapni link, pra sikurse përmenda më lart, sepse asgjë nuk është aq e fshehtë sa duket, ose sa mund ta mendoni. Sepse konsiderojeni në mënyrë shumë thjesht, për shembull, kur ju doni të shkoni nga pika A në pikën B, normalisht ke një pikë A nisjeje dhe një pikë B mbërritjeje, dhe ti e di shumë qartë që ti e nisur nga kjo pikë A dhe ke përfunduar në pikën B. Dhe po e them, të njëjtën parim ka dhe dërgimi apo marrja e materialeve. Çdo pikë nisjeje apo pikë mbërritjeje e çdo gjëje që ju dërgoni apo merrni nëpërmjet internetit ka IP-n e saj statike, kështu që jini më të kujdesshëm. Okay, kjo është këshill që shpresoj ta mirë kuptoni. Vazhdojmë me answer the questions. Jepni përgjigje pyetjeve. What do you use your computer for? Për çfarë e përdorni ju kompjuterin tuaj? For example, I'm talking about me. I use my computers, or I used my computers to produce music, to edit the videos for the YouTube, to write documents, and a lot of other things. Pra personalisht, për veten time, unë i përdorja kompjuterat e mi, sepse kam disa, për të prodhuar muzikë, sepse jam marrë për shumë vite me muzikë, për të edituar videot momentalisht për platformën e YouTube, për të shkruar dokumente, pra kompjuteri, për çdo gjë të imagjinueshme, kompjuteri mund të hyjë punë, pra në punë për diçka.
Libri e përgjigjen: I use my computers for sending emails, playing games and doing my homework. Unë përdor kompjuterin për të dërguar emaile, për të luajtur lojra dhe për të bërë detyrat e shtëpisë. Pra sikur se përmenda pak më parë që ky libër është pak i vjetër, pak vite i vjetër, ndoshta 8 apo 9 vite i vjetër, kur është prodhuar. Besoj që gjërat kanë ndryshuar shumë dhe kompjuteri nuk është se përdoren shumë për të dërguar emaile tani apo për të bërë detyrat e shtëpisë. Which search engine do you use? Cilën platform kërkimi përdorni ju? For example, I like using Google Chrome mostly because it is the official search engine and there you can find almost everything. Pra personalisht unë përdor Google Chrome sepse është platforma, po e themi, zyrtare dhe nga ajo mund të gjesh gjërat sigurta. Pra personalisht është thjesht zgjedhja ime, por ka shumë tjera, ka Mozilla, ka Internet Explorer, ka Opera, shumë platforma tjera. Pra libri thot I use Google and Yahoo. Paka shumë të njëjtën gjë. What is your favorite website and why? Cili është website ju i preferuar dhe pse? Personally, I do not have a favorite website. Unë personalisht nuk është se kam një website preferuar. Ju ndoshta, po. Libri thot my favorite website is teenvogue.com because it has all the latest fashions. Pra website imi preferuar është teenvogue.com sepse ka të gjithë modën e fundit. Pra personi thjesht ka pra është përshtatur me moshën e rinisë. How can you protect your computer from viruses? Si mund ta mbroni kompjuterin tuaj nga viruset? Gjatë një mësimi të modulit 6 kam përmendur disa gjëra në lidhje me mënyrën se si të mbrohet kompjuteri nga viruset. Pra, gjëja kryesore është të kesh antivirusin, por antivirusi në qoftë se nuk i bën update, atëherë nuk shërben për asnjë gjë, sepse edhe antivirusi ka një kur i bën update, kur i bën përditësim, atëherë ai merr recetën ose listën me viruset e fundit. Pra çdo virus, imagjinoj që ka një kompani që punon pas kësaj faqeje dhe për të bërë skanimin dhe eliminimin e viruseve, normalisht i duhet bërë update pra antivirusit. Sepse nëse nuk i bën update, atëherë ai ndoshta eliminon viruset e para një viti, por viruset që kanë evoluar ose që janë futur në sistem në këtë vit, pra që ju nuk i keni bërë update, atëherë thjesht po e mbani kot antivirusin. Kështu që është shumë e rëndësishme, e theksoj, është shumë e rëndësishme që të paktën minimalisht një herë në javë t'i bëni update antivirusit. Atëherë libri thot, the best way to protect your computer from viruses is to install antivirus software. Pra mënyra më e mirë për të mbrojtur kompjuterin tuaj nga viruset është të instaloni një program antivirusi. Okej, por sikur se e tham, edhe antivirusi ka ato gjërat e tij për tu mirëmbajtur. Atëherë të dashur miq, këto ishin ushtrimet për sot. Ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjojmë në mësimin tjetër.